Jemi me doktor Artan Ban, kirurgun ortoped, doktor Artan Banën, dhe e pyetja parë doktor është si filloi kjo puna e mjekësisë? Çfarë un përgjithsisht pyes cili është ai incidenti specifik që ty të ndodhi kur u the që do marrë vendimin që do bëhem doktor. Ah, të them të drejtën, nuk pata kohë që ta mendoj, sepse isha shumë i vogël kur filloi historia me mjekësinë. Kam qenë mbarova shkollën 8-vjeçare dhe ndikuar çike edhe nga babai që ka qenë mjek, në Vlorë, nefrolog. Edhe dëshira ishte që të futeshim, si thua, në familjarisht në degën e mjekësisë. Kështu që fillova shkollën, studime shkollën mesi mjekësore në Vlorë dhe pastaj më pas mbarova fakultetin e mjekësisë në Tiranë. Sigurisht që babai im u bë mentor për shumë vite dhe vazhdoi që tjetë, të jetë të mundëheqi me atë qetësinë e tij, me atë, me shumë gjëra këtu në mjekësi. Edhe jo vetëm. Po dëshira ime ka qenë që të bëjmë inxhinier mekanik, të lidhem diçka me mekanikën dhe ndoshta këto ky pasioni im në fakt e gjeta veten në ortopedi, se në ortopedi është vërtet është mekanik, po duke qenë se merremi me njerëzit dhe jo me gjëra pa shpirt, si thua, që biomechanics, ë. Pra baza është mekanika dhe aplikimi dhe çdo gjë që ka ortopedia në vetvete lidhet me pjesën e mekanikës. Kështu që edhe Mekanik. unë e gjitha veten Okay. mekanikës, po, në të në setet kirurgikale tona janë për të mos ngrënë me sy, si të ashtë, sepse kemi jashtëzakonisht një gamë shumë të gjithë që nga vitat e vogla deri tek ato pinçat e mëdhaja për kirurgjia më të ndryshme, dhe këto, në është, sigurisht që nga mbrapa kemi dhe një support jashtëzakonisht nga kompanitë e mëdhaja, të cilat kuptohet interesi tyre është që ti bëjnë këto device-et në duart tona për pacientët sa më të thjeshta. Mirë, do me Dhe thënë, ndash. do të kesh një baba mentor që të bësh doktor. Do të kesh një mentor doktor që të bësh doktor. Kjo është historia që ndodhë shpesh? Kjo, ka qenë, shpesh nuk e di, po më thënë, bie bisede edhe për shokë edhe mi që pësin që do të bëje fëmijën për shumë, se unë i kam të vegjel, po shokë të mi i kanë në mosh që duhet vendosin ose ka vendosur. Në fundu fundit, është ajo që njeriu do që të bëje, më thënë, dhe këto i them dhe mifjet e mishin, ju se djali do të bëjë diçka lërë ose vajza, lërë të bëjë atë që do. Dhe ka një arsye, si që mendoj unë pak. Arsye është që çdo punë është e vështirë, çdo gjë, nuk ka të thjeshtë, asnjë gjë. Por nëse ke diçka me pasion, në vështirësitë e para që do ndihesh, edhe më pas nuk pyetek, ne vazhdon. Nëse nuk e ke me pasion, do thyesh që në vështirësitë e para. Dhe kjo mendoj që e bën diferencën, sipas mendimit tim. Patjetër, dhe ndodh Prandaj në edhe profesion. po. Edhe në biznes ndodh shumë gjë, do të thënë kur Po gjithë kanë gjë, do të hap biznesin tim, të hap biznesin tim, por pastaj kur shohin që sikur është më mirë që të punosh tek tjetri, sepse ke diçka po. më të thjeshtë, pastaj surprizë sa mirë ishte atëherë. Po në lidhje me pjesën e specifikisht ortopedisë me kockat, babai juaj doktor në cilin specialitet ka? A, jo, babai në fakt është nefrolog, është mjek specialist veshkave. Dhe të them të drejtën, ato vitet është mjek nga të vjetrit, se kanë ka qenë i vetëm dhe me shumë ngarkesë në Vlorë. Aqsa edhe unë edhe motra ime si thua e kemi ndier shumë se dy fëmijë, kemi ndier shumë mungesën e tij pasi ka qenë një mjek që nuk thoshte asnjëherë jo kush e kërkonte për të vizituar. Edhe në duke jetuar edhe në mes të njerëzve, kishte ngarkesën e spitalit, kishte ngarkesën e njerëzve dhe asnjëherë nuk, thonë, ne mund të kemi qenë të sëmurë, ai shkonte bënte vizita. Ne, thonë, ai vetë mund të ketë qenë sëmurë, ai shkonte, thonë, mjek tamam hero. Por ai më thonë më transmetoi këtë që thonë shërbej pacientit, por mos bëj nefrologji. Sepse në atë kohë nuk kishte hemodializ.
që ju aziat jetë njerëzve dhe shumë pacient fatkesisht atë në mbis një jetën e në moshtëre, që mjeku kur e ndjek një pacient për një kohë gjatë, e bëtë si familia e ti, si miku ti, dhe i transmiton situasht dhe problemet e ti i pacienti, mjekut. Shku që kur humbet jetën, e ndjen shumë dhe kishte ditë që babaj vërtet ishte, do duket që di, po e ndjen dhe këtë gjerë. Ne ndjenim që ishte i mërzitur, sepse ndodhë dhe këtë gjerë. Ortopedia është ndryshe. Po pra. Rastisi në fakt, por është një degë ndryshe, lidhë sigurisht me pacientin, sidomos kemi dhe neve pacientë që janë politraum, i ndjekim për një kohë gjatë dhe me ata sigurisht krijohet një marrëdhënie tjetër. Por në shumicën e rasteve ti viziton një pacient, vizita zgjat është e shkurtër, do të thonë ose kontakti me pacientin është nuk është i gjatë, kështu që nuk ka rënë të krijosh një është një marrëdhënie më tepër profesionale se sa. Po, po, pse pikërisht kockat, pse jo një specialitet tjetër? Pse Kjo e thash pak më parë, në fakt që gjatë kohës që bëra atë kirurgjinë e përgjithshme, e kam bërë në Selanik, në Greqi, pata fatin që të shikoj dhe departamentet të tjera. Dhe e pash që nga ato që mua më bërë në vedhës më pëlqente ishte që të ushtrojësha në këtë fushën e që kishtë të bënde me mekanikën. Dhe ortopedia ishte shumë afrë nga gjitha ato. Po ishte një gjithë që nuk e pyeta vetën, thjesht e ndjeva dhe e bëra. Nuk se qka që do, me planë, si të ashtë. Interesante, doktor, që me lirë të bosh, është interesante, që dyqme. Unë të doja përmëndja dhe Irenën, Irena Banu, motërën tuaj, mi keshën ti me shumë të mirë, doja të përshëndes, a jeshtë një fantastik. Po ajo ka zjedhë karjerën në Kosovë, ka zjedhë karjerën jashtë për momentin. Mirë, shiko, në lidhje me pjesën e, pasaj do futemi dhe të titulli, po pyetja ime fundit është në lidhje me pjesën e Shqipëria, do më thënë njerëzit që janë në Shqipëri kanë shumë probleme me kockat, do më thënë ne si popull kemi probleme me kockat. Po, vërtet, është shiko, sigurisht që kemi, se statistikat janë kokëforta, themun, në bazë të për shumë për milion, e thonë, ne sigurisht që kemi të njëta statistika si gjithë. Nuk është të kemi një vetëm ditë, do më thënë. Po pak a shumë, e thonë, po ti marrë specifikisht të gjithë, dhe ato problemet lëvizin një sërsi në qitë botën. Mund të ketë situash diferencat të ndryshme, se nuk është do që një sërë në shdo popull, po që edhe ne kemi ato tonat. Po. Problemi është që neve nuk i zbulojmë. Nëse sistemet të tjera të avancuara arrin që të zbulojnë dhe formojnë atë përqindin e tyre paka shumë të saktë në fund statistikore, neve nuk i zbulojmë të gjitha gjërat, sepse ndoshta kemi mangësi në atë mënyrën e parandalimit që bëhet me depistimin primar të problemeve dhe ju e kishit tek ajo baneri kishit shkruar këtë gjë që mua më pëlqeu shumë të drejtën që vërtet në Shqipëri flitet shumë, jashtëzakonisht shumë flitet për ka kampanja për shumë për kancerin e gjirit, për sistemin, problemet kardiovaskulare, mund të flitet për diabetin, por për shëndetin e kockave të sistemit muskuloskeletal nuk është se po dëgjojnë shumë gjëra të drejtën. E marrin shumë që kimi kockat, është në rregull dhe nuk ke çe bën. Po bra. Ndërkohë për shumë një nga qindra detaje në punën e përditshme është pacient që viziton që kanë probleme me kockat është mungesa vitaminës D. Dhe për çuditën time edhe të shumë mjekëve që vërtet kemi shumë mungesë vitamine D, dhe disa pacientë kanë shumë të ulët. Kote, këto dy vitet e fundit, në faktum, po merren dhe me një shoqat, edhe mbrapa me e duket dhe ajo, FFNR, do të temi qikë përgon që ashtë. Mirë po, pada si thua shansin që të shkëmbejmë biseda këshu shkensore dhe me mjek të huaj, edhe të Europës veriore, të cilët edhe nga studimet që janë bërë që Mesdheu, jo specifikisht Shqipëria, por vendet e Mesdheut, kanë mungesë të vitaminës D
Dhe arsyeja është që ne edhe pse kemi më shumë diell se sa vendet e Evropës veriore, Po. se vitamina D sintetizohet në lëkurë nga dielli, nga kontakti me Atje, diellin, ne kemi sepse ne fshihemi diellit. Ne nuk rrim në diell. Dhe po, rrim, do të thonë, bëjmë shumë pak kontakt me diellin. Ndërkohë që vendet e tjera, edhe pse e njohin të si problem, nuk kanë, ata nuk kanë diell, ata mund të kenë diell aq sa kemi ne shi në vite, kohë, në ditë shiu, ata i kanë ditë dielli, kohë, ne ta themi kështu. Por ata nuk kanë mungesë vitamine D sepse marrin suplemente, e njohin si problem dhe marrin suplemente vitamine D, prandaj dhe janë okay kjo, kështu që Këshilla është që të marrin suplemente të vitaminës D. do të bërë një matje që të njohësh të dish veten ku je dhe pastaj dhe kjo është për gjitha moshat. Anglezët për shume e kanë futur deri në moshën 4 vjeç që kanë taksative, gjithë fëmijët të marrin 400 unitë vitamin D. Patëshin. Duhet të futen disa protokolle që të Ok, ndryshojnë. po mirë, duke qenë se këtu target grupi janë njerëz që janë të biznesit, që janë njerëz që Po. duan të punojnë fort, kam përshtypjen që kockat kanë lidhje edhe me jetën sedentare, do të thonë ulur, Po, ndikojnë sigurisht. kocka ose mbi pesha, par... Sa Dobësimi i përmendur kam e kockave, në kocka. fakt, dobësimi i kockave është, e para njërë është vërtet një problem i heshtur, sepse nuk t'i jep shenja, nuk t'i jep shenja klinike, nuk të lajmëron që të thotë, shiko, ti ke kockat e dopa në çdo lloj moshe. Vese një moment ndodh që në një rrëzim i themin ne me intensitet të ulët, pra ju nga një lartësie e madhe ose nga një goditje me makinë, se shanset në to traumat me intensitet të lartë i kanë të gjithë njerëzit pak a shumë njësoj, do ndodhë një frakturë, do ndodhë një problem. Por tek traumat me intensitet të ulët, siç është për shembull një rrëshqitje, një rrëzim nga një lartësie e trupit, të ndodhë një frakturë, kjo nuk është normale. Në sidomos në moshat e rejare po themi 50-60 vjeç, edhe më të reja këtë. Që do thotë që kockat janë të dobësuara, nuk kanë atë elasticitetin dhe nuk kanë ato lëndët të cilat ta mbëjnë ato të fortë. Dhe kjo ndodh për shumë arsye. Mund të rendisim e para një dieta sedentare, sigurisht që fati ju është një faktor. Studimet kanë treguar që tronditjet, pra sporti, vrapi, atletika, etj. E forcojnë tronditjet e sistemit muskuloskeletal, prodhojnë kockë. Është pasaj stili i jetesës, nëse ne obeziteti sigurisht ka njerëzit që janë obez, kanë vitamin D të ulët dhe kjo reflekton edhe te kockat e tyre që janë më të dobta se sa. Po në përgjithësi profili i njeriu që është i ka kockat e dobta është një njeriu i cili nuk është i ushqyer mirë, është i dobët në nën peshë. I mungojnë ato ose bën dieta të një jetë me ushqim të njëanshëm dhe jo një dietë të ekuilibruar. Ka bën marrje konsumë, domethënë të alkoolit, konsum të vazhdueshëm, domethënë qoftë në doza të vogla, të cigares, do thua tani këtu janë, okay, janë kënaqësi, po një shprehje e vjetër greke thotë pan metron ariston, domethënë çdo gjësh me mas. Në mas pa. E dim gjithë, nuk ka nevojë për receta në këtë pikë, por statistikisht janë vënë që këta pacientët që kanë problem ose njerëzit që kanë probleme me osteoporozën kanë nësin konsumë të rritur. Pastaj nëse do kalojmë te medikamentet, është një seri e madhe edhe probleme shëndetësore, siç janë përdorimi i kortizonit për një kohë gjatë ose përdorimi i medikamenteve, është gjetur për shkak të që kanë probleme stomaku, ne marrim ato pilulat omeprazole të stomakut, ato nuk janë karamele. Ato efekt negativ kanë te kockat e dobësojnë, zbrazin kockën Po, e. në këse është një term teknik, osteoporoza. Si, Osteoporoza. për ata që nuk e kuptojnë, çfarë është kjo? Për ata që nuk e kuptojnë? Osteoporoza është dobësimi i kockës. Pra, kocka në vetvete ka trabekula, ka trar. Le të themi për shembull që një kockë normale është një shtëpi që ka 20 kolona. Kurse një kockë osteoporotike ka 15 kolona dhe jo 20.
Kështu që ose ka 10 kolona aty që pra ajo mund të shëmbet, në një goditje ajo mund të shëmbet, më kollaj se sa kjo. Dhe problemi më i madh është në mënyrë figurative gjithmonë, nëse një sistemi ynë i skeletit është një kovë e cila ka një nivel për shembull të kalçiumit, ka dy lloj punëtorësh. Punëtorët e cilët punojnë edhe e mbushin, që janë ato mekanizmat që formojnë kockën dhe quhen në gjuhën tonë osteoblaste. Ka dhe punëtorë të cilët punojnë pa pushim dhe zbrazin kockën, që quhen osteoklaste. Tani në kur jemi të rinj, për shembull deri në moshën 50 vjeç, punëtorët e zellshëm që formojnë kockën janë të zellshëm, ata vazhdojnë punojnë tërkohës edhe kocka është e fortë. Por mbas kësaj moshe, edhe tek një në tre femra dhe një në pesë meshkuj, mekanizmat që e mbushin kockën, ata punëtorët, bënden bel. Dhe këta të tjerët vazhdojnë punojnë me të njëjtin ritëm, pra fillojnë të zbrazin, është një disbalans si thua, kjo ndodh në vërtetë. Po, me sa kuptova unë, deri në moshën 50 vjeç dhe pastaj fillon të dobësohet kocka, ka një Kjo kështu dobësohet, po. mosh, Po. ëh? Kjo është. Statistikisht kjo është, do të thotë që Dhe një si në ka pesë burra dhe pasur. një në tre gra këtu në bas menopauzës, ose një në pesë burra mbi 50 vjeç kanë osteoporozë dhe lidhet për shembull me mund të jetë primare nga mungesa hormonale, por mund të jetë edhe sekondare nga patologji, medikamente etj. Nga stili jetës si thamë është gjëra. Dhe kjo, ky dobësimi i kockës, sjell atë që quhet vrasja e heshtur dhe neve na ndodh Po, mund ta fraktura themi edhe kështu. dhe humbje jetë parakoshme. Pra, Po patjetër, po mund ta themi edhe kështu. Po sepse në fakt ai që ndodh është që dobësimi i kockës mund të çojë në një frakturë, në një thyerje. Dhe në fakt në 40% të rasteve ndodh që pacienti vjen për herë të parë te mjeku sepse i ka ndodhur një frakturë, një thyerje. Po. Ai nuk e di që e ka kockën e dëmtuar dhe askush nuk e ka thënë këtë gjë. Dhe problemi më i madh është që kalon përmes një frakture, do ta themi, do të them, çan do vjen në spital, trajtohet për këtë frakturën, pa askush nuk i thotë që shiko sepse skeleti të ishi dobët dhe ti duhet që të marrësh masa për ta forcuar sepse mbas një viti apo dy mund të ndodhi një frakturë te dora tjetër, te këmba tjetër. Pra është ajo që themi parandalimi sekondar. Është një pikë shumë e rëndësishme, do doja ta theksoja vazhdimisht këtë gjë, po punojmë për këtë. Po si mund ta parandalojmë këtë vetëm duke konsumuar vitaminën D? Ka Parandalimi është më kompleks edhe po, është më kompleks se do flasim. Unë do thosha që për parandalimin dhe për trajtimin e problemeve muskuloskeletale, ka patur një kampanjë 2008-2012 që ka qenë dekada, 10-vjeçari, filloi nga Amerika, 10-vjeçari i sistemit muskuloskeletal. Do të thënë, qeveria amerikane vendosi që të ndihmonte mjekët duke investuar në mjekësi, në kërkim shkencor dhe në parandalim për të gjitha patologjitë të sistemit muskuloskeletal. Dhe pjesë e kësaj ka qenë edhe sigurisht edhe problemet që e kockave. Tani, parandalimi sekondar nuk është i thjeshtë, është goxha kompleks, sepse ka nevojë për atë që quhet bashkëpunim multidisiplinar. Pra, shumë specialitete duhet të bashkëpunojnë për një target të përbashkët. Nuk është thjesht çështje e një mjeku të vetëm apo e një grup mjekësh, shpesh na vjen në spital për shumë pacientë të cilët janë të kësaj moshe, 56 vjet dhe më të mëdhenj, që kanë një thyerje në kyçin e dorës, është më shpeshta. Ose kanë një thyerje tek artikulacioni coxofemoral, janë prindrit dhe gjyshrit tan. Ose kanë një frakturë kolone si pasojë e dobësimit të kockës nga osteoporoza. Shumë nga këta pacientë do trajtohen pa operacion. Është puna jonë që të themi kush do trajtohet dhe kush jo në operacion. Dhe ti operojmë ta pacientin nëse kanë struktura jo stabil, operacioni ka qëllim që ti fiksojë në mënyrë që ata të ngrihen dhe të bëjnë një jetë
si më parë. Por parandalimi fillon në atë moment. Pra, këtyre pacientëve duhet që të thuhet, shiko, ka ndodhur kjo gjë dhe neve duhet që të bëjmë matje të densitetit kockor. Organizata ndërkombëtare e osteoporozës kanë nxjerr pyetësor të thjeshtë që janë bën 1 minutë testet. Ne në klinikën tonë i aplikojmë të gjitha këto. Pacienti lexon atë pyetësorin e thotë, unë nuk kam nevojë ta bëj këtë test, ose oh, unë pas kam nevojë që ta bëj këtë test. Bëjnë matjen e densitetit kockor, dhe pastaj në atë moment mjeku do shikojë në bazë të problemit që ka pacienti, është një pacient ose një person i cili ka nevojë të marrë mjekim apo jo, sepse është edhe një gjendje ndërmjetme midis normës dhe osteoporozës, që quhet osteopeni. Osteopenia është një dobësim i lehtë kocke, ka nevojë që në mënyrë periodike të kontrollohet sepse mund të avancojë, por rreziku për të pësuar frakturë është njësoj si me njeriu normal. Po, Pra, nuk ka nevojë për mjekim. kjo matja e densitetit të kockës, ka ndonjë moshë të caktuar ose ka ndonjë shkak apo thjesht ka një moshë të caktuar? Matje densiteti mund të bëhet në çdo moshë, nuk ka kufizime. Bëhet për arsye për të diagnostikuar pacientin, ose nëse ka apo jo osteoporoz. Bëhet për të parë nëse një pacient që është në mjekim, si po shkon mjekimi, po avancon pozitivisht ose jo. Do të thënë, nëse jo, duhet të ndryshojnë pastaj medikamentet, jepen më medikamente më të forta për të ndihmuar formimin e kockës. Dhe njëkohësisht të bëhet ndjekja e tij, do të shikohet në kohë, si thua. Por duke ditur që osteoporoza është vërtet është një sëmundje e heshtur, por pasojat për individin, por edhe për sistemin, janë katastrofike. Do të thënë, konsiderohet për shumë në vit 38 bilion euro, jo milion, bilion euro, që sistemet mjekësore paguajnë për tetimin e fakturave osteoporotike vetëm në Europë. Pra, janë shifrat të çmendura që dëgjohen këto, dhe sigurisht që parandalimi i tretimit këtyre pacientëve përpara se ta të bëjë një frakturë ka rëndësi të veçantë. Është shumë e shpeshtë, është si pandemi dhe flitet sigurisht e këto, por sidomos me Covidin, vëmendja u zhvendos në tjetër drejtim. Po, se mori U pas. zhvendos, në thënë, u zhvendos te Covidi sepse ishte më, si Po, thua, jeta dhe vdekja më. në lidhje me këtë matin e densitetit të kockës, se si ajo puna e analizohet gjakut, që njerë në 6 muaj dhe të bërë një kontrol, një Po, qek. matjet bëjnë më rrallë, në fakt. Pacientët të cilët bëjnë matjen dhe nuk kanë osteoporozë, e bëjnë një në 4 vjetë. Dhe të bëjnë një në 4 vjetë, ata që janë mbi 50 vjeqë. Që janë, si thua, të femrat 2 të 3 të populatës, dhe meshkut janë 4 të 5 të populatës. Katër të pesta, Ata që shumë kanë katër osteoporozë, të pesta. Tetë të shumë. që nuk kanë. Një pesta e meshkujve mbi 50 vjeç e kanë, po. Buajnë këtë Një papi. pesta. Dhe një treta të femrat. Matjen bëhet një herë në vit, një herë në 2 vjet bëhet tek ata që kanë osteopeni, pra i dobësim të lehtë kockë, dhe ata që kanë osteoporozë ta bëjnë çdo vit. Jo më shpejt. Zanati, profesioni, po, zanati, profesioni i cili është më tepër i rrezikuar për të pasur osteoporozë. Po, në përgjithësi do themi ato që shoqërojnë me jetë sedentare dhe me përdorim të alkoolit dhe sepse ka profesione që e përdorin, do të thënë, Mirë, do të thënë, jetë kush që duan më bëjnë. shumë nga kocka, një person që punon në zyrë apo një person që punon në terren? Që Një është që në zyrë. në zyrë Po, pra, duan një më që punon në shumë. zyrë, po, në zyrë, po, më shumë. Wow. Kurse një që punon në terren, e thamë, këllim që ata ecin dhe organizmi aktivizohet, kështu që gjasat janë më pak e këtu në qitë. Pra, dhe nga ana tjetër, sigurisht, ai që rekomandohet edhe për të moshuarit është të ecin, sepse ecia i ndihmon që të prodhohet kockë. Aktivizohen ato qelizat e këto me krijohet. Unë di një statistikë që në qoftë se neve jemi mbi peshë, 1 kile po themi nga pesha ideale, shtylla jonë kurrizore
përballon 17 herë më tepër për presion se sa ç'është Presion, po. projektuar. Imagjino se 2 kile herë 17 e 2 herë. Po. Ka një Po, ka histerioni studime të edhe për tjerë. artikulacionet, për gjunjët për shumë, ka studime që thonë që nëse ecim në rrugë të drejtë, ato forcat që ushtrohen në sipërfaqen e gjurit janë 3 herë pesha e trupit, kurse kur nisim shkallët është më e madhe, është 7 herë pesha e trupit. Nuk e di se si llogarisin këto, por që pra që tregon që roli i mbipeshës sigurisht është i rëndësishëm. Megjithatë, profili, si thua, i njeriut që vuan më shumë nga këto probleme është njerëzit që janë të topët si konstrukt, do të thonë që janë nën peshë, bëjnë ushqyerje të keqe të njëanshme dhe jo me gjithë ato vitamina, një dietë ekuilibruar. Njerëz që mund të kenë probleme me përdorimin e sistemit alkoolit cigares, që kanë medikamente kronike, antidepresantë, të gjitha ato e dobësojnë kockën, holluesit i gjakut përmendin për një kohë të gjatë. Ka më është një listë e gjatë me dhe në pyetësori që ju bëhet për shembull është ata vetë shikojnë se janë apo nuk janë kandidat për të bërë një mati të densitetit kockor. Por është shumë e rëndësishme që ta dimë këtë gjë, kam apo jo probleme me sistemin e kockave, sepse nëse e kap një herët, sigurisht që merr masat edhe ndryshon. Është një gjë që mund ta e ke në dorë, do të thotë mund ta ndryshosh. Po, Kjo është e mirë. e ky formulari është mund të plotësohet online apo është duhet Po, të vijë? është i lirë, iOS iOS test quhet, mund ta gjeni në internet, domethënë është test 1 minutë, jo test. Nuk kam. Po, fantastike. Pastaj mund na jepni linkun që ta postojmë që Po, patjetër, patjetër, ta kemi patjetër, kollaj. sigurisht. Mirë, po në lidhje me FFN, alë, përveç ushqimit, çiko, më ka pyetur dikush doktor edhe më thotë, Po. qumshi e dobëson kockën? Jo, nuk e dorëson Ne kosken, vini thonë që ka kalcium e ka kështu, po më duket se e Po. dobëson apo jo. Qëmësi është ushqyesh për kockat, që ka të rritë fëmijë dhe dhe të rriturit. Po, se normalisht fëmia është, dhe më thënë, qumshti i lopës, i kafshës është projektuar për një vjeç e gjysmë, nuk është projektuar për 56 pish qumë rrëthe, vetëm, shtë janë këto që janë kundra bulmetit. Mirë, a të lezim pak të që thot Albana, dhe thot përveç ushqimit, a mund të përdore suplement për parandalimin, e s'po, e thamë, për parandalimin e osteoporozës, po e thamë që Po, po, patjetër. thjesht. Vitamina D, kalcium në fakt për pacientët që kanë osteopeni, kanë të dobësimin e kockës, rekomandohet 1 gram kalcium, këto janë rekomandimet e Organizatës Botërore të Osteoporozës, por që në njerëz që janë normal me një dietë ekuilibruar, nuk në, që i marrin kalciumin nga kosi, nga qumshi, nga bylmetrat, nga mishi, nuk ka nevojë të marrin suplemente, por vitamin D po. Vitamin D po. Vitamin D duhet marrim, po, është sidomos në muajt e dimrit që nuk kemi ekspozim, se në muajt e verës një person normal nuk ka nevojë. Por nëse në një mati të analizës gjakut del që vitamina D është e ulët, 9-30, 30 është norma, ku firin poshtë të normës, duhet që të ndryshojmë, ato janë, saktësisht janë, duhet marrim 5.000 unitë në ditë për 2 muaj, pra një dosë ulmi, dhe pastaj kalojmë në 1.000 unitë për 10 muaj në vazhdim. Pra duhet trajtuar sepse niveli i vitaminës D i ulët lidhet jo vetëm me problemet e osteoporozës, pra dobësimit të kockave, por duke se po merr më shumë fush veprimi si thua edhe në patologji të tjera kardiovaskulare të tjera. Ka një pyetje tjetër thotë po omega 3 apo vaj peshku. Vaj peshku omega 3 ka lidhje vetëm me sistemin kardiovaskular dhe jo me problemet të sistemit muskuloskeletar. Ma bëjnë shpesh të pyetje pacientët e mi, që thonë po mirë të marrin vaj peshku apo jo. Vaj peshku mund të ndihmoj lëkurën, mund të ndihmoj, ka të studime që ndihmon sistemi kardiovaskular, por jo
sistemi muskuloskeletar, nuk është se ndihmon në një gjë. Ai që ndihmon është vitamina D. Vitamina D që mendohet se nuk është me vitamin, po është hormon tashmë. Ka efekte shumë të mëdha në organizmin. Pa gjithmonë rrim tek vitamina D. Okej. Po, patjetër. A cili ka qenë operacioni më i vështirë që keni pasur edhe që keni shpëtuar, si temi, që keni shëruar? Operacioni. Në gjithë këto vite Po karriere. ka qenë një operacion në shtyllë kurrizore, në fakt. Ka qenë në fillimet e mia, ka qenë një operacion në shtyllë kurrizore, një djalë i cili pati një shtirëzuar nga kati 5, aksidentalisht, edhe rizikoi jetën, u deshi të fiksoi kolona, por ishte dëmtuar vetëm pjesa e këmbëve, kurse duarve jo, dhe në fakt fiksimi kolonës duhet të shtrihet edhe në pjesën e qafës, dhe ajo që është e vështirë në këto raste është që mos t'i bësh dëm pacientit, do të thonë ta ndihmosh pjesa e nervave. Nga se vuajnë më shumë, në shokë që brezi të rinjve vuajnë shumë nga mesi. Mesi një një mesi tjetëri, po mesi mund të Po. përkuvizohet dhe si muskuj. Po, në përgjithësi, në fakt e vërtetë është sepse statistikisht dhimbja e mezit që i themi low back pain, dhimbja e poshtme e mezit, është arsyeja numër 2 mbas gripit sezonal që pacientët shkojnë për vizitë mjeku. Arsene numër 2, Është wow. arsyeja më e shpeshtë, numër 2 domethënë, më e shpeshtë është për gripin ose për këto problemet e frymarrjes që shkojnë Marius, tek mjeku. Marius. Është qendra e trupit. Po, Dhe si e tillë dëmtohet, domethënë një njerëz që ka mezin e fortë ka një balans shumë të mirë, domethënë e shpjegojnë shumë qytetërime në ato librat e tyre, po sigurisht që ka lidhje edhe me mënyrën e jetesës. Domethënë problemet nuk kanë vetëm njerëzit që ngrënë pesha, por kanë edhe që ndrojnë ulur për një kohë gjatë. Nepër, kjo është ajo. Po, Armiku sepse nëmi. ajo që ndodh është që rritet presioni i diskut midis vertebrave. Dhe rritja e presionit të diskut mund të japi të shoqërohet me dhimbje. Mirë, Hana pyet edhe thotë si të veprohet tek pacientët me çrregullime të gjendjes para Gjendrës tiroideze. para tiroideja. Gjendës, po, çfarë këshillohet për suplement ushqimi që përmban? Shiko, për problemet e gjendjes paratiroide, para një herë që duhet të bëhet një konsultë tek endokrinologu dhe të shikohen matin ato nivelet e hormoneve, parathormoni, janë regulator, sigurisht parathormoni është regulator i kalciumit dhe vitaminës D, dhe duhet që të shikohet të gjendet, domethënë nga se vjen sepse ka probleme të paratiroides si që quhen hiperparatiroidizmi mund të jetë primar, sekondar, domethënë endokrinologët dinë më mirë këto gjëra. Nuk është pusha ime, megjithatë ajo që rekomandohet është të bëhet një vlerësim endokrinologjik, të shikohet shkaku, domethënë ky është situash është metodika, dhe pastaj të diskutohet nëse pacienti ka nevojë të trajtohet në mënyrë medikamentoze ose kirurgjikale. Ka dhe raste që duhet për shembull gjendrat prodhojnë më shumë se duhet edhe hiqen me këtë, ëh. Po këto i vlerësojnë endokrinologët, janë gjëra specifika. Ata sugjerojnë pastaj edhe trajtimin. Mirë, ndërkohë që flasim edhe për pyetjet e radhës, a mund të dim diçka më tepër për FFNAL? Po, FFNAL ose ndryshe Fragility Fracture Network Albania është një iniciativë personale dhe një grup mjekësh. Është degë një shoqate ndërkombëtare që është FFN Global. Dhe është me ndihmën e një miku ton e futëm Shqipërinë në rrjetin e kësaj shoqate, e cila është një ndër pesë shoqatat, pesë shtetet që tashmë janë regjistruar.
është shumë e hershme situar si pozicion si shoqat, është është Anglia, Greqia, Italia, Shqipëria dhe Suedia për momentin të regjistruara në Europë. Qëllimi i shoqatës është ka tre kolona, katër më fakt, ka katër kolona, të cilat në takimet tona ne diskutojmë shpesh dhe në kongreset. Kolona e parë e shoqatave edhe shqip edhe tonës është diskutimi dhe gjetja e mënyrës më të mirë për trajtimin e pacientëve që kanë pësuar frakturë. Pra, vendosim ato kriteret, një pacient i tillë duhet të trajtohet brenda 48 orëve, nëse ka pësuar një frakturë të tillë, anestezia që përdoret, mënyra se si, lloji i fiksimit, të gjitha kanë rëndësi, i fiksimit të frakturës që atij pacienti i jepë mundësia ai të ngrihet që ditën e parë nga shtrati të bëhet i pavarur dhe të jetë aktiv në mënyrë që të ulen komplikacionet e frakturës. Kolona e dytë është ka të bëjë me rehabilitimin e këtyre pacientëve, pra nëse ndodh një frakturë jashtë nuk të çojnë në shtëpi. Po shkon në një qendër ose jenë edhe në shtëpi, nëse shkon do jesh në kujdesin qoftë në telefon të një mjeku, të një infermieri që të të pyesë si je, si po shkon, në mënyrë periodike. Pra nuk humbet pacienti, e ndjeki me këtë, në? Nëse ka nevojë që të bëj fizioterapi, sigurisht që ai duhet të kaloj pastaj në procesin e të ndiqet nga një fizioterapist dhe të bëhet një rehabilitim i shkallëzuar, si thua, në mënyrë që të ketë rezultat. Rezultati më të mirë e ka bashkëpunimi i specialiteteve, ëh. Kolona rehabilitimi fillon që në spital dhe vazhdon në shtëpi. Kolona e tretë është ajo që e diskutuam pak më parë, është parandalimi. Pra, pacientët që pësojnë fraktura që mos vinë prapë në spital, duhet që të trajtohen, do të thonë, kanë osteoporozë, fillon me kimi më njëherë për me medikamente për osteoporozën apo probleme të tjera dytësore që ata kanë dhe në këtë mënyrë ulet rreziku që ata të pësojnë, sepse statistikisht është vënë re që 1/5 e pacientëve që kanë pësuar frakturë brenda vitit do pësojnë frakturë në anën tjetër. Shumë e lartë, po. Dhe statistikat vërtet janë kokëforta dhe flasin për shembull për një sëmundshmëri dhe vdekshmëri shumë të lartë në moshën e tretë. Fatkeqësisht, megjithse në flasim statistika në botë, në sistemet e avancuara, që thonë, megjithse trajtimi bëhet goxha i kujdesshëm, sigurisht që në Shqipëri bëhen hapa të rëndësishëm në këtë drejtim, pra vdekshmëria është 1/3 e pacientëve brenda vitit të parë mbas frakturës do mbasin jetën. Është e lartë, do të thënë të moshuarit, mosha e tretë, mosha e katërt, mbi 85 vjeç, që pësojnë fraktura koksu femorale ose të kolonës vertebrale, edhe pse ato trajtohen. Kur flasim për frakturë, flasim një goditje, një aksident, rënje, hyrje, po një rënje, po, një rënje nga lartësia e trupit tek tona është shumë, sepse fraktura në të vërtetë nuk është vetëm thyrje e kockës, por është një stres për gjithë organizmin, ulje ngritjet e tensionit, e gjakut, e gjitha ato elektrolitve, gjitha ato ndryshime që pëson organizmi, janë një stres mendor dhe fizik për një të moshuar, që rezistenca t'i ka të ulta dhe e përballon me shumë vështirësi. Kjo është ideja. Kurse kolona e katërt është mësojmë si të flasim me politikanët, të cilët janë vendimarës në suportin ton dhe ata duhet të dëgjojnë ato që duan të dëgjojnë. Duhet me nga një herë edhe nuk na dëgjojnë, nga një herë na dëgjojnë, por ne nuk na mjafton, ne duam suportin e tyre që gjërat i çojmë më para për të mirën e përgjithshme, ëh? Po, kurioz jam, çfarë mund të bëjnë politikanët për këtë gjë? Domethënë për pjesën e legjislacionit, për të këtë lloj smundje ose për këtë lloj problemi? Po, sigurisht mund të bëjnë shumë këto. Për shembull, fondet që mund të ndihmojnë në kërkimin shkencor,
në organizimin e brendshëm të strukturave janë shumë të rëndësishme. Pra, është fokusi që i jepet problemit. Nëse ne arrim ta shikojmë si problem, atëherë thjesht do ndodhi ajo që i ka ndodhur gjithë botës. Kush e ka parë problemin e ka gjetur dhe zgjidhjen. Po nëse nuk e shikon problemin, si do ta zgjidhësh? Me vërtet, me Kjo vërtet. është e përgjithshme, por edhe specifike në rastin tonë. Okay. Mirë, kemi dhe dy pyetje. Albulena thot, përshëndetje doktor Artan, si e preferoni përdorimin e vitaminës D? Kohëve të fundit në Kosovë është duke u praktikuar jashtëzakonisht shumë vitamina D në doza javore dhe mujore. Mënyra se si japim vitaminën D nuk ka asnjë rëndësi. Do të thon forma, si thonë, nëse është e lëngshme apo nëse është në formë tabletash, nëse jepet për shembull çdo ditë apo një herë në javë apo një herë në muaj. Kjo nuk ka asnjë rëndësi. Kjo thjesht lehtëson pacientin dhe pyetet, ka njerëz që thonë unë harroj ta marr çdo ditë, mund ta marr një herë në 3 javë apo një herë në muaj apo një herë në nuk ka shumë rëndësi. Rëndësi ka që të përshtatet doza sipas nevojave të pacientit. E tham pak më parë, nëse një pacient ka vitamin D të ulët, atij do t'i jepen 5000 unitë për adultët, për të rriturit, 5000 unitë për 2 muaj. Bëhet një matje e vitaminës D në gjak, shikohet, nëse nuk ka arritur në nivelin e dur, jep edhe 1 muaj tjetër. Nëse vitamina D e kalon atë nivelin e normës, është mbi normë, atëherë ulen dozat në 1000 unitë, vazhdon suporti. Por nëse pra, nuk ka rëndësi të japim 5 unitë në ditë në formën e një tablete apo në formën e për shembull 5735, 35 herë 3, 100 unitë një herë 3 javë. Nuk ka rëndësi nëse japim 100 unitë një herë 3 javë apo japim 5 unitë çdo ditë. Është njëjta gjë, po, no? Është një gjë, pra mund të marrësh atë dozën Është mund të totale marrë dozën. edhe totale. Eksakt, eksakt. Okej. Okay. Elisi më ka dërguar disa grafi. Mundem ti bëj share screen? Mund ti shohim këtu bashkë? I shohim, por nuk e di se sa do ndihmoj, sepse në vënien që ti japësh ndihmë serioze dikujt, duhet të marrësh informacion klinik që çfarë shqetësimesh ka, ta vizitosh nga klinika dhe njëkohësisht të shikosh pastaj ekzaminimet. Megjithatë, sigurisht që mund ta shikojmë, pa problem, mund ta shikojmë, por nuk E e di shoku se të sa do gjithë mundet të ndihmojmë. një të Po. përgjithshme dhe pastaj mund të lëshojmë. Okay. Kjo është Atëherë, përshëndetje. Mund ta kalojmë pak të çojmë ke një grafik tjetër mirë. Po, pa tjetër. Kam një sikletë krau, lëviz luje, e çojmë dhe ke një tjetër. Tjetra. Okay, kjo është bryli i krau djath. Kur kam qenë i vogël, rreth moshës 7-8 vjeçare, jam rrëzuar. Edhe gjyshja ime, si kur se me ndonëte që më kishtë dalë krau, ma fërkon këtë diun me një ujtë të ngroft edhe të rheqë, por ajo ishte thyrë. Edhe të mines më shkojnë spital, ma pusin alëqi. Tani, shëtë here, unë kam një deformim vogël tu, edhe kjo këmë kërcet, po të shtrëngoj kërcet bryli, po në kërcë, Po, edhe se kam kuptu që është. ka shumë ngjasa që kjo radiografi do të thonë të tregojë një frakturë më shumë në pjesën e brendshme të brylit. Po, lidhet me atë që ju e thoni këtu që kur ke qenë i vogël. Problemi që lën frakturat është që mund të dëmtohet edhe kërci, shtrasa që mbulon kockën, ato kërcit jetë shpesh lidhen me këtë problemin e kërcit. Nëse dhimbja është në shkallën nga 0 te 10, është një dhimbje e konsiderueshme dhe pacienti dhe juve do keni kufizimet në shtrirë dhe në bletin e brylit. Atëherë, më fal, unë dhimbjen e kam zero, nuk kam Kjo dhimbje, dhimbje por thjesht shumë. më shqetëson edhe nuk e di nëse ka ndaj trajtim për këtë rast. Kërcitin, pra ty të vëllë të kërcet, kjo është qëtësimi jëtë. Unë nuk më dhe më fare, jo. Okay. Akoma më mirë këtu. Për kërcitjen nuk mund të bësh dot diçka, por unë do rekomandoj të bëni një rezonancë magnetike për të parë nëse ka trupa të huaj, trupi huaj, trupi lirë brenda në artikulacion, ne konsiderojmë një copë kërci që mund të jetë shkëputur dhe të krijojë këto kërcitje.
Pra, duhet të bërë një studim i tij. Një rezonancë magnetike shikohet ka diçka të tillë apo që mund ta përmirësoj këtë bryl. Kurse për sa i përket dëmtimeve të tilla, në një moshë 25-30 vjeçësi për mirë është që të merren suplemente që forcojnë kërcin, sepse ai që dëmtohet shpesh është kërci në këto raste. Dhe ka studime që nuk është të bëjnë çudira këto suplemente që janë katër preparate: kondroitina, glukozamina, acidi hyaluronik dhe MSM-ja. Pra, të katërta këto është vënë re që ndihmojnë në forcimin e kërcit. Dhe mirë është për shumë që përtej një moshe të caktuar, në mas 25-30 vjesh, mund të merë një periodike për shumë, si të ka të që kanë probleme. Ok, faleminderit. Por duhet të mësoj edhe që biografia është bërë para 4-5 vitesh, nuk është se është hershme. E thamë atë që mënyra më e mirë në fakt është rezonanca magnetike, e cila do të tregonte në detaje ndërtimet e artikulacionit, nëse ka gjithmonë. Ok, faleminderit. Lutem. Mirë, edhe pyetja fundit, se unë e di që koha është e limituar, doktori ka shumë punë, do donim shumë që ta mbanim sa më gjatë. Përdorimi i kolagjenit a ndikon në rritjen e densitetit? Në dijenin time nuk ka shkrimi që mund të arrisi. Nuk ka lidhje, Sepse nuk ka lidhje. kolageni është përbërës i jo i ko, dhe ka kocka, po kolageni është kryesisht në artikulacione. Pra në te kërci ja e sigurisht ndihmon. Po te kocka është vetëm kalcium i vitamin D. Kjo është pranuar botërisht, po ashtu. Medikamente të reja që kanë hyrë për mjekimin e osteoporozës? Në botë ka medikamente dhe janë në varësi si thua të nivelit osteoporozë, në kuptojmë kur në matjet që bëjmë për shembull indeksi T-score që është densiteti kockor i personit në të cilit i bëhet matja krahasuar me një person tjetër peshë moshë seks apo prejardhje asiatik apo european siç janë ato indekset që është në normë, është normale këto, ëh. Nëse ka 9 minus 2.5 konsideron indeksi i T-score, atëri konsiderohet që është osteoporoz. Dhe kur jemi afër limitit të poshtëm të normës, si thua, mund të përdoren kategori bifosfonatesh që merren si thua nga goja në Shqipëri ka. Por nëse është një osteoporoz te minus 3 shi, dhe vonë theksohet, mund të përdoren medikamente që nuk janë futur në Shqipëri që janë merë një në 6 muaj, në injekcion një në 6 muaj. Ka dhe një kategori medikamentesh që jeshtë më agresive dhe performat më të rënda mund të përdoren si medikamente që të formojnë kosk. Po të vim të ka historia që të reguam pak më parë që punëtorët të cilët e mbushin atë kohën e atë që e zbrazin, këto medikamente që bëjnë? Ka medikamente të cilët thjesht bllokojnë punën, u heqin lopatën nga dora në thonjza punëtorëve të zellshëm dhe mbetet gjysma atyre, pra nuk e zbrazin dot. Ndërkohë që në një të kohë ata që e mbushin kockën, e mbushin kovën, ata vazhdojnë punojnë me ritëm të ngadalë, po vazhdojnë. Por ka dhe medikamente të cilat në thonjza gjithmonë i fshikullojnë ta punëtorët e që e formojnë kosin, thonë, ecë ti, puno më shumë, dhe ata punojnë më shumë, ose si i keni ju ato metodat, i paguajnë më shumë, dhe thëmë punëtorit. Publikisht. Ata punojnë më shumë edhe formojnë kosin, nërkoj që ata që zbrazin kosin e punojnë, si thua, njësoj. Pra është një pështishtë që është e balance, këtë bëjnë medikamentet. Okay. Mirë, doktor, për t'ju gjetur juve, për të lënë një takim apo për të marrë një informacion më tepër për juve, keni një link ose një mënyrë Po, se ne na gjeni si... tek klinika Bano, që është në internet e gjeni kollaj. Klinika Bano, që është në internet. Po. Kolaj, se si do më ndihmosh pak me ato linqet që t'ja dërgojmë, ne kemi një grup WhatsApp-i aty Me që... kënaqësi, me shumë kënaqësi. edhe të mund të lë një takim edhe mund të marrim më tepër informacion. Edhe pyetja e fundit që kam është Po. mesazhi që juve do na jepni, harrova të përgjigjem ndonjë një pyetje që do doni që ta thonit edhe nuk e thash. Shiko, tema është shumë e gjerë në fakt, po
Ajo që është e rëndësishme, në thënë të mbetet, është më mirë të parandalosh diçka se sa ta kurosh. Edhe këtë e din shumë mirë të gjithë njerëzit, në lidhja jo vetëm me shëndetin e tyre, po atë me çdo gjë, është mirë diçka ta parandalosh. Kështu që diçka në qoftë se e kap, për shembull, thoshte një profesor imi në një leksion, osteoporoza është njësoj si shtëpia që digjet. Nëse shtëpia është djegur dhe neve e diagnostik, e thonë e pam zjarrin vonë dhe shkon të hedhim një kohë ujë në fund, nuk kemi bërë asnjë gjë. Pra, duhet ta kapësh shpejt që ti ta mjekosh që mos digjet kjo shtëpi. Kjo është ide. Mos të kalojmë fakturën. Mirë, mirë, shumë faleminderit doktor për takimin. E kënaqësi vërtet e kam. Dhe u ndjem shumë mirë. Urime edhe për këtë podcastin. Po, është format interesant që është për YouTube edhe gjithmonë për të krijuar content pozitiv që njerëzit mësojnë edhe të marrin veprim. Shëndeti është një gjë që gjithë duam, po duhet ta paguajmë atë dhe pagesa është që duhet të ndjekim këshillat e parandalimit edhe jo kur të digjet shtëpia. Kështu që kjo është. Po, fikse vërtet. Mirë, falenderoj edhe një herë, natën mirë edhe. Gjenerësi, faleminderit. Natën e mirë dhe juve. Mirë, bashkë.